Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin Rrotlla. Me datë 11 prill ka qenë dita përkujtimore e rënies heroike të Agim Ramadanit, ndërkohë që me datë 19 prill është dita e rënies heroike të Salit Çekut. Për të folur për këto dhe kryesisht duke u fokusuar në datën 9 prill që ka qenë edhe zhvillimi i luftës më kryesore të Kosharës, sot kemi të ftuar në emision Hisen Berishën, në cilësinë e ish komandantit të luftës në Kosharë. Mirë se erdhe Hisen. Mirë se u gjeta. Je mik i rregullt në Rrotlla? Mund thuhet. Ka pasur goxha debatet mëdha edhe për si arritët ju, një grush njerëzish, të mundnit ushtrinë serbe në atë kohë. Dhe ky ka qenë debati kryesor. Si nisi më së pari? Shive, ajo që duhet ta them më së pari, unë kam pritë se pas ofër 20 vitësh. Rrafsh 19. Pa lidhur me luftën e Kosharës, këto debate do të zhvendosen në një rrafsh tjetër, kontribues për zhvillimet aktuale të Kosovës dhe s'do të kenë më temë trajtimi pyetjet si. Sepse kjo si nënkupton se ende ka paqartësi. Kjo si nënkupton që ende njerëzit nuk i din gjërat eksakt. Problemi është se edhe ne po vazhdojmë akoma të trajtojmë periudhat të caktuara dhe të ndritura, mund të them, të historisë tonë në formë folklorike, formë gojdhanash, apo edhe shkrimësh të pa edituara, të pa kualifikuara si të vërteta. Mendoj se sa i përket luftës së Kosharës, kemi të bëjmë me një, siç du ta citoj generalin Bresley Clark, një luftë ndryshe. Pse theksoj këtë një luftë ndryshe? Asnjëherë pa pretenduar ta zvetënoj nga lufta e përgjithshme e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ky do të ishte gabim i madh. Sepse si e zvetënuar s'do të kishte kurrë efekti. Kërkush nuk ka humbur vlerat larg asaj, por pikërisht po flasim për atë sepse ka pasur vlera specifike të vetat. Por për faktin se është një luftë që ka ndodhur bazuar mbi program të qartë para përgatitor, mbi dokumenta dhe mbi planifikim të qartë të forcës apo kapacitete për realizimin e saj. Kush i bëri këto programe planifikime? Tashi, janë disa faza në të cilat zhvillohet lufta. Lufta nuk është një diçka që ndodh aty për aty si konfliktet aksidentale. Lufta bëhet me plan, me paramendim. Çdo luftë i paraprin raportet apo zhvillimet politike që sjellin deri tek momenti kur duhet të zhvillohet. Lufta e ushtrisë lërimtare të Kosovës ka një histori. Për të cilën ne kemi biseduar shumë herë. Të cilës ka ardhur deri këtu. Dhe kjo histori njeh periudha, data, individ që meritojnë vend në pjedestalin më të lartë ndjerit dhe të respektit shtetëror. Ka dhe dëshmorë të hershëm që s'kan leju asnjëherë të shuhet ndjenja e shqiptarëve për luftë të drejtës lirimtare. Kur them luftë lirimtare, do të thotë se edhe pse ndodhen disa luftra për masa botërore, shqiptarët nga këto luftra dulen prapë të robëruar në mos dërmuese, do të thotë mos them se pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë qenë prapë në okupim që atër është trajtuar si një lloj shtet ndërtimi e federatash kutadione, por ne kemi jetuar në një Jugosllavi. Kur kemi qenë qytetarë të rendit të diskriminuar, si pasojë e cila diskriminimi ka ardhur deri te një atësarim, deri te një vetëdijsim i mas pari qytetar dhe kombëtar, dhe kuptohet pastaj ato zhvillimet edhe politike, edhe ideologjike kanë sjellë deri tek ideja se na duhet edhe qoftë nevojë edhe me mjete luftarake ta fitojmë lirinë tonë. Dhe kemi fituar. Absolutisht pajtoj me ty, domethënë ka pasur një rrugë historike që për të mbritur deri këtu. Megjithatë, tema jonë e sotshme është çka ndodhi në Kosharë, kush organizoi planin dhe si u bë programi dhe si u thye kufiri dhe si pyetja kryesore ime, si arritet me mund ushtrinë serbe? Pikërisht te kjo si u organizua, si u planifikua, këtu qëndron edhe formula e mposhtjes së armikut. Pra, ishte një organizim që vinte në një
performancë institucionale dhe profesionale përmes vendimesh politike dhe vendimesh ushtarake, të cilat pastaj patjetër se do ta japin rezultatin e pritur dhe atë çfarë e dha Koshaja. Kësaj lufte i kanë paraprit dikun 40 e sa ditë vëzhgime intenzive, të cilat kanë kontribuar në përgatitjen e planit për luftë, përgatitjen e hartave të punës, dhe kanë sjell deri te marrja e vendimit për luftë. Vendimin për luftë të përgatitur në formë të shkruar e kanë nënshkruar vetë komandanti i grupit operativ që u krijua atë botë nga bërthamat njësive, nga njësia qendrore që ishte brigada 134, që ishte vetë Berisha, pastaj nga një bërtham e brigadës 134 që kishte mbetur e shpërndarë nga tërheqja e shtatorit dhe që udhëhiqej me një grup oficerë dhe ushtarë që udhëhiqen nga Saliçeku dhe një njësi vëzhguese diverzante që ishte njësi pranë shtabore krijuar nga Ministria e Mbrojtjes që udhëhiqen nga Anton Çuni. Në një marrëveshje gentlemane krijohet një grup operativ 3 ishte dhe të thotë komponentet për Berisha, kurse grupi operativ është një nocion në ushtri që kur njësia si e tillë s'ka ende identitet, është brigada, por është diçka tjetër, batalion apo. Më çfarë merr kjo njësi? Dhe kësaj dhe kjo njësi, para se të vinte te vendimi për luftë, kishte edhe një periudhë stërvitore, ku krahas stërvitjeve standarde që bëheshin për mision, që ishte lufta kamsërike, u bën edhe stërvitje dhe përgatitje kuadrove për komandim në nivelet skuadër tokë edhe kompani, si dhe përgatitja e njohëse ose ushtarëve që do të përdor ekipazheve për armët kolektive. Cilët kuadro i bënin këto stërvitje? Kush ishin ato kuadro Kuadrot që bënin stërvitjet ishin kryesisht oficerë që ishim në njësi, oficerë të shkolluar. Oficerët që detyrimisht ligjërimi, arti i ligjëruar, artikuluar i dijes është vetia e njerëzve që kanë përgatitje akademike, nuk mund ta bëjë gjithë secili. Mëse historia e shqiptarëve ka treguar që ka pasur edhe komandant pa shkollë, por megjithatë ka pasur. Komandant pa shkollë mund të ketë dhe bën edhe general. Ata nuk e përjashtojmë. Lutem. Ata nuk e përjashtojmë. Ajo është një diçka që ka dëshmuar historia. Unë po flas për çështjen e përgatitjes të kuadrove dhe të ushtarëve në armë kolektive. Suport kem pas edhe nga oficerët e zonës të brendësurit, dhe më thonë të brigadës, që kanë dhënë kontribut në fushat caktuara të armëve kolektive, edhe këto përgatitje kanë pas një periudhë optimale të vlerësuar se do të arrijnë nivelin operativ që duheshin ta kenë ushtarakët që përgatiteshin, edhe kuptohet ka ardhur momenti ide kur është përgatitur edhe urë. Keni pasur mbështetje edhe nga ushtarakët e Shqipërisë? Po. Edhe nga ushtarakët të huaj? Nga vende të tjera? Çështja e mbështetjes në përgatitje të kuadrave duhet ndarë në dy grupe, po e pres ku është synimi i identifikimit kuadrë që ka dhënë mbështetjen. Oficerët e Shqipërisë e dhanë në fazën përgatitore, në fazën e futjes në luftë. Unë personalisht kam pas detyrën të marr objektiven e parë të sulmit, që e kisha në urdhër të sulmit, dhe pasi të kapim objektivat e parë, të rregullohet sistemi i zjarrit, via zjarrit, të kthehesha dhe të përgatis ushtar për front, sepse specializimi është trajnimi, stërvitja. Domethënë ti nuk ke qenë direkt në vit të frontit i bie. Kam qenë në vit të frontit, po të them, detyra ime ka qenë të sulmoj, e di pse po të pyes. Të kryej operacion, të kap objektivat që kisha detyrë, dhe të kthehem prapa vit përgatis skuadrë, ushtar. Mirë po, ndryshimet në vinë e frontit e ndryshuan situatën dhe unë pastaj kom komandu për shkak se plagoset komandanti i batalionit parë, Skënder Hasan Xheka, kom komandu edhe me batalionin, po edhe drejtimin operativ komplet 333 që është lidhur me gushën e Boturës deri në qafë shkallë të radanit. Pra, ka ndryshuar kjo situatë. Dhe çfarë ndodh tash? Na është imponuar që disa oficerë tjerë, siç ka qenë Ali Hasi, një pedagog dhe ushtarak i rezervës, të merret me stërvitjen. Pastaj kem pas edhe ardhjet e ushtarëve, luftetarëve të huaj, të cilët janë meritorë dhe kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Nga Anglia, po ka pas nga shumë shtete, shumë nacionalitete, ka dhe dëshmor, nga Franca dhe Italia dhe Marok dhe Algjeria, ka pas pastaj ushtar nga Gjermania, Holanda, Suedia, po flasim shtetas të huaj, jo shtetas shqiptar që jetonin atje. Ushtar me nacionalitet përkatësi etnike të huaj. Të shtetet që po përmendim. Dhe ka pas në vite frontit shumica, jo po të gjithë pothuajse,
Kurse në stërvitjen që po përmendi, ju kush ka dhënë kontribut, John Harrison, që përmendet shumë herë në media, shumë aktual, dhe nuk ka qenë asnjë ditë në fundit, me sa e ka deklaruar edhe vetë. Po, ai në emision ka treguar se ajo është marrë ekskluzivisht me stërvitjen dhe kryesisht stërvitjen e njësive që i kemi konsideruar për operacione speciale, siç ka qenë Forca Delta. Kjo është ajo çështja e përgatitjes së kuadrit. Kush po i merr mbi shpatulla vlerat reale të Kosharës? Unë kam menduar se pas 20 vitesh këto tema do të kalojnë si tema të rëndomta dhe nuk do të na shërbejnë më për të dhënë përgjigjen e këto pyetjet si që i shtroni ju. Po Hisen, po unë prandaj po i shtroj se ala nuk ka përgjigje. Edhe e para, duhet që dikush që është i paanshëm ta shkruaj më këtë histori, që mos të ripërsërisim për çdo vit çka ka ndodhur, pse ka ndodhur, si ka ndodhur, dhe dikush tjetër që s'ka pik lidhje të marrë përsipër vlerat e një lufte që ju e keni bërë. Shife, vlerat e luftës, së pari vlerat e luftës i dedikuan vetëm kombit, adheut edhe atyre që po dalin prima që kanë fletën është një fatkesi brenda nesh, se njerëzit që nuk kanë një adresë ku kanë fituar autoritetin dhe përkrahjen popullor, respektin popullor, dhe instalohen në politik dhe krijojnë autoritet në politik, janë fatkesi për atë popull. Me kënë e ke? Sepse të tillët nuk kanë ku të kthehen në bazën e tyre referuese ku e kanë fituar autoritetin dhe respektin popullor. Dhe intenca atyre është të mbeten në sa më gjatë me çdo kusht. Nganjëherë kushtet mund të jenë shumë të dëmshme. Nuk kam person konkret, unë po flas si fenomen, si dukuri. Se skena politike kosovare dini se ka sjell vetëm shqetësime dhe stres tek qytetarët. Dhe unë po mundohem ta identifikoj një ndër fenomenet që na ka sjell deri këtu. Po mirë, shembull do të kesh ndonjë? Tjetër. Marrja me temat e luftës. Është vetëm temë e sigurt. E dini çfarë është kjo? Kjo jo do t'ju ndodh edhe në vazhdimsi, edhe ju ka ndodhur deri sot. Edhe në 20 vitet e ardhshme. Edhe ju ka ndodhur edhe deri më sot. Njerëzve që nuk kanë asnjë vlerë tjetër, intelektuale dhe shkencore ose profesionale, për t'i ofruar popullit vet dhe shtetit vet, qoftë në pozicionet që mbajnë apo në jetën e lirë, diçka më të mirë për perspektivën për të ardhmen. Nuk jam shumë dakord. Dhe e kanë temë të cilën e abuzojnë dhe manipulojnë këtë popull, temat e luftës. Nuk jam shumë dakord për këtë punë, sepse lufta e dytë botërore ka mbaruar 44-45 edhe vazhdojmë edhe shohim filma për çdo herë me gjermanat edhe me. Pse a duket e ndryshme logjika sot me atë luftë pas luftës së dytë botërore? Jo, e njëjta është, po them, domethënë që historia ka nevojë të thuhet në mënyrë që të mos të ripërsëritet. Po pra, shife, është evidente se lufta jon ka ndodhur në kohën e satelitit, kohën e internetit dhe është regjistruar. Gjithçka është evidentuar. Dhe sado që ne flasim e mundohem ta imponojmë një të vërtetë tonë historike. Ajo ekziston diku në arkivuar. Dhe është shumë e dhëmshme nëse nipat tanë do ta mësojnë një të vërtetë ndryshe nga ajo çfarë kanë më na dëgjuar neve. Po për shembull, John Harrison ka thënë që Milaim Zeka, i cili ka qenë fotoreporter në luftën e Kosharës, në të vërtetë videoreporter në luftën e Kosharës, është pasuruar duke shitur materialet filmike. Po pse nuk erdhi dikush të bëj ato materiale filmike aty afër meje, që unë kisha pushka i kish kamerë, dhe le të shet. Jam shumë dakord të bëhet milioner. Ama le të vjen le të mbaj vetë, se nuk ja kanë bërë ushtarët Milaim Zek, vetë i ka bërë. E në ndërkohë John e rrinte në për ara. Nuk thua ta interpretoj çfarë ka bërë Johnny. Jo, por lidhur me gazetarët e luftës. Ai ka thënë eksaktësisht që edhe ka shitur intervistën që ka bërë me John Harrison. Por në dijen time nuk ekziston asnjë intervistë e bërë nga dora e Milaim Zekës me John Harrison. Nuk e di, ti ke parë gjë? Nuk e di. Jo, desha të pyes, ke parë gjë? Unë me Milin unë jam taku vetëm vit frotit. Pra pavi nuk jem pa ndonjëherë pas një rast kur ka vdek një luftar i huaj, që është i vetmi që ka marrë pjesë në ceremoninë e ndarjes, pastaj varrimi është bërë diku tjetër.
po nuk më gara më prapa vi në herë me Emilin, edhe po kur na kanë gjyt në kazernë Kushar, që prap ka qenë brenda në Kosovë, jo? Kemi qenë bashkë. Kur është plagosur. Dhe është plagosur. Po, çfarë po duhet të them kështu se shërbimi i njerëzve, të shërbyrët e njerëzve, prap, me historinë e luftës, për të përfituar emocionalisht, mbështetjen qytetare, është abuzim. Po është abuzim edhe kur jep disinformata ama. Është deficit intelektual, profesional dhe shkencor për t'i ofruar t'i vendit diçka çka pret. Absolutisht pajtoj me ty. Sepse vlerat e luftës, e ka thonë një komandant, s'po du tash me citu si janë politike, thonë boni për kroje, lufta u kry, e fusim në arkiv, u takon historianëve të merren me te. Dhe ta trajtojnë vërtetën e luftës. Po ne po vazhdojmë të trajtojmë. Dhe ne jemi edhe subjektiv. Por, ka nevojë, që e thatë edhe ju, ka nevojë të thuhet në mënyrë të vërtetë. Këto ditë, këtë javë, e kem pas temë të rioaktualizuar prapë çështjen rreth Farkut dhe UÇK-s. Desha të pyes, a ka pas Fark në Kosovë? Shikoje, këtu është defekti që bëhet akoma kjo pyetje. Sepse asnjëherë nuk është provu të thuhet e vërteta ashtu është si është. E cila është ajo? Shife, për UÇK-n dhe luftën tonë, duhet të thonë vërtetën ashtu siç është. Qoftë ajo edhe kur na nxjerr në herë të dobët, të frikësuar, pa fuqishëm, sepse ka luftuar një ushtri vullnetare ndaj një superfuqie. Absolutisht jam dakord me ty. A ka pas Fark në Kosovë? Tash do flasim. Rrugët e mobilizimit për luftë kanë qenë dy. Një ka qenë via institucionale dhe Ministria e Mbrojtjes. Nëpërmjet Farkut. Ku jam mobilizuar dhe unë personalisht dhe shumë oficerë tjerë. Dhe dy ka qenë krahu i lëvizjes që është quajtur dhe shtabi i përgjithshëm, dhe ku janë mobilizuar mori tjetër e luftetarëve. Kur kemi dalë nga filtri i mobilizimit, kemi dalë në uniforma, të cilat na i kanë falë ose dhuru ose i kena ble. Gjermania, Zvicra, Shqipëria, i dini llojin. Sipas mundësive. Dhe në krahun tonë secili ka zemra kënej, e kemi pas temën UÇK. Ahmet Krasniqi, krye komandanti i Farkut. Tahir Zema, komandanti më i shqur i Farkut, kur i dorëzon flamurin, nëse keni diku atë filmim e shifni, Ahmet Krasniqi ka stem UÇK, Tahir Zema ka stem UÇK, Hashim Thaçi ka stem UÇK, Ramush Hajdini ka stem UÇK, edhe krejt. Dhe gjithë populli ka qenë UÇK. Po më kupton simbolikën çfarë po duhet të them. Rrugët e mobilizimit janë një, kurse formacioni ushtarak, misioni dhe objektivi ka qenë një i përbashkët. E tash, e ka një dallim këtu tash, një dallim formal. Derisa Ministria e Mbrojtjes është si gjenerim nga qeveria e në ekzil e Republikës Kosovës. Qeveria e Bukoshit. Po, dhe ato janë pastaj si generacion i zgjedhjeve që u mbajtën e vitit 92. Dhe zgjedhjet vinë nga kushtetuta që u miratu në shtator 90. E kushtetuta nga deklarata e pavarësisë. Po kthehesh edhe një herë në fillim të emisionit. Jo, ka një rrugë. Absolut. Dhe ka aspektin formal juridik i takon këtij organizimi. Pastaj është përfolur shumë edhe këtë detaj. Unë kam qenë në Tiranë në senator. Unë e di shumë mirë domethënë që Farku rrinte në Fark. Farku nuk ishte në territorin e Kosovës. Mund të ketë pasur elemente, individ që kanë ardhur, e kanë lëshuar Farkun dhe kanë ardhur në front, ose në logjistik, ose në mbështetje, nuk ka rëndësi, po që e kanë dhënë kontributin e tyre direkt. Po flasim për diçka që e dim unë edhe ti, po ta dinë edhe ata që po na ndjekin. Okej. Hajde tash ndalim edhe këtu. Se edhe këtë duhet trajtuar me vërtetësi. Dhe këtë që a them, gjithçka është e dokumentuar. Janë dokumenta. Ma thuaj. Në këtë Fark që po thuti, në këtë ministri të Farkut ose. Formacion ushtarak. Ministri, Farku nuk ka qenë një formacion ushtarak. Ideja e Farkut, na po flasim për një organizim tash formal, institucional, ka qenë brenda saj të ketë mbrojtjen territoriale, sindikatën e policisë dhe ushtrinë shkrimtare të Kosovës. Jam shumë dakord, ma po çfarë bën? Kjo, tash po flasim, ta sqaroj këtë dhe e merr përgjigjen edhe këtë çfarë po pretendon. Dhe gjithmonë kije parasysh se ka ekzistuar edhe forma tjetër e krahut Gueriles edhe shtabit përgjithshëm.
Në këtë fakt, në këtë ministri i vendosur, Ahmet Krasniqi, me urdhër dhe vendim emroi 3 brigada dhe 3 komandantë të këtyre brigadave, që ishin brigada 131 në krye me Rrotlla Berishën, 133 me Rrotlla Berishën dhe 134 me Hisenin. U kriju një grup oficerë dhe disa ushtarë që u urdhëruan, është edhe filmuar, është edhe dokumentuar, të futen në Kosovë dhe ja dha flamurin e luftës. Pra, këta njerëz që i përmenda dhe këto brigada nuk ndenin në Tiranë. Absolut. Këta janë në luftë. Edhe unë të thash, ka individ. Këtu takoj dhe unë. Absolut, ka individ. Edhe unë e kom plotësuar formularin e mobilizimit para ministrit Ahmet Krasniqi dhe prezent ka qenë një oficer Sulejman Kolçaku. Në formularin tim, në kandin e këtej, ka qenë sistema ushtrisë shtimtare të Kosovës. Këtu ka shkruar Ministria e Mbrojtjes, Forcat Armatore dhe Ushtria Shtimtare e Kosovës. I kam shënuar dhëna dhe në fund jemi nënshkruar me ministrin. Pra, pse na duhet ta devijojmë këtë fakt? A mos mboni ma pak luftar dhe ma pak të den për kombin për luftën kjo? Nuk po flasim. A mos më pengoj kjo që të luftoj unë bashkë me, du me përmend një që kom pas debat para 2-3 neç, në Asim Haradini qaj ma të beret kuqë unë të kaltër, a më pengoj? Jo. Jo, nuk është kjo pengesa. Pra, të gjithë natë, kur i kemë veshur uniformen, kemi dalë në një rrasht luftara. Shumë dakord. Pengesa është ndërprerja e komunikimit zyrtar me qeverinë Bukoshi të grupacioneve që u ndan nga Farku dhe hynë në kuadër të UÇK-s në Kosovë. Kjo është pengesa. Këtu duhet me dalë. Këtu duhet edhe pak kujdes këtu. Disa institucione që u krijuan, përfshi këtu edhe qeverinë dhe kryeministrin Bukoshi, të shtuar në përmbushjen e detyra atyre kushtetuese. Po çka përfshin dështimin? Kush e vlerësoi këtë dështim? Gamë gjërë. Vlerësojmë na që kemi qenë në teren. Dhe cila ishte një ndër dështimet më të mëdha të detyrave kushtetuese? Po ta zëm, aty kishte një fond ushtrak që u kriju. Ai emëroi një ministër lufte. Po. Dhe ky fond dhe ky ministër folet në nivel të spekulime, por kam pa dhe flaksimile në do botime libra, të cilat për shkak të mos verifikimit nuk mund të quajë që janë eksakt mirë, por kam pa flaksimile të kopjuar. Për marrëveshjen e Oslos, ta zëm. Për mos dyfishimin e institucioneve. Për një marrëveshje, mos të vetëm gentlemane, se kishte edhe letër të shkruani se ishte me dorë. Gjithë ka ekzistuar. Dhe ideja ishte bashkërendimi i kapaciteteve luftarake për mision që kishin përbashkët. Gjë që nuk u arrit. Ata shtruan shumë pyetje, pse nuk u arrit? Ku qëndron problemi? Se lufta nuk bëhet veç me trimëri, edhe pse ti e merr një pushë dorë vrapon. Lufta, për të qenë një luftar efikas në vit e frontit i duhen 7 vetë logjistik. Logjistika jonë ishte qeveria. Në eksil, lere fondin vendlindja 3 që u krijuar një të jashtëzakonshme dhe ad hoc. Dhe atëherë ishte menduar se ky të jetë një fond plotësues nëse sa rrihet me fondin që veç ishte shtetëror. Ai që ishte. Pra, dikush këtu ka dështuar dhe po ky dështim nëse në nitarme nuk më takon mua të ka përmra dhe të paragjykoj dikën ose të udhëzoj dikën se dikën duhet gjykuar. Por nëse në nitarme vërtet do të ketë një komision shtetëror që do ta vlerësoj këtë të vërtetë, se do të kem komoditetin si Kosovë një ditë më marr edhe me këtë të vërtetë, por në mënyrë institucionale dhe procedura ligjore. Atëherë kur të analizohet, do të shohim se shumë njerëz, edhe nëse ekzistojnë atëherë, do t'u vehet emri që meritojnë. Sepse jo të gjithë ishin të shëndoshur në proces. Të tillë mund të kualifikohen vetëm ata që ishin front. Jam shumë dakord me ty. Do kemi dikur komoditetin që ta bëjmë këtë. Megjithatë, sot e kemi komoditetin që të flasim për incidentin që ka ndodhur mes ushtarëve të Farkut dhe atyre të UÇK-s në Kalimazh dhe Kolç. Që ti ke njohuri për këtë. Sepse faktikisht e nisëm temën e bisedës për Kosharën. Formimi i qeverisë përkohshme dhe Koshara ishin vjendarse e Farkut me UÇK-n. Mos u qesh. Jo, ashtu e shohin shumë njerëz, ashtu duan ta shohin. Si e shef ti? Realiteti është diku tjetër. Hajde ma thoj. Shife, na kishim një vizitë të ministrit atëhershëm, dies pas Ahmet Krasniqit në qendrën ushtarake të Papaj. Dhe e di çfarë më thotë? Edhe bie të strelësit ti përbini që ai si ditë ku janë, po kish kaluar për to kam në një vitin 97, kur prej Avllanicës e sollën, dhe të bashkoheni, veç të bashkoheni.
Atë e dim që dëshira më e madhe e Ahmet Krasniqit ka qenë bashkimi. Por ai shkoi. Veç një diçka. Dhe la mbrapa shumë gjëra të pa zgjidhura. Po, është vërtet se pas vrasjes së tij ka ndodhur pjesa më e madhe e konflikteve. Ka pas një rënje të funksionimit hierarkik në mes ministrisë dhe njësive në teren. Ku ishim edhe ne. Ka pas një përshtillim të sistemit funksionimit të mbështetjes. Por nuk ka pas një shkputje, sepse ushtarakët thirrën në përgjithësi hierarkike, që e kodifikojnë me ligj, dhe ne ishim krijuar me urdhër, me vendim, dhe mbi atë vendim transmetojmë edhe përgjithësinë në nivele hierarkike. Pra, kur ne u organizuam dhe morëm vendim se do të hyjmë në luftë, për asnjë moment nuk kem provuar të jem përqarë me dikan aty në teren. Kem arrit të bashkojmë krejt grupacionet e UÇK që kanë qenë shtrira në tropoj. Atëherë pse ndodhi incidenti mes? Dhe jemi bashku të gjithë në një repart. Kur kem vendosur, veç edhe diçka, kur kem vendosur të hyjmë në luftë. Institucionet që i kemi njoftuar kanë qenë shtabi i përgjithshëm. UÇK-s? Po, vizitën e kanë bën Rustem Berisha me Sali Çekun. Dhe kë keni njoftuar? Edhe pse i kanë thonë se ka pas njerëz ekstrem edhe aty se preashtoj, Sali Çeku s'mund të jetë pjesë të takimit. Rustemi ka dashur të thonë Sali Çeku ka qenë njëri i madh. Ka t'i kalu vetën dhe këto ideologjitë dhe partitë shqiptare. Dhe i thotë Rustem, e rëndësishme ne të kemë marrëveshje, të jem bashkarisht në front. S'ka lidhja jam unë. Vazhdo ti edhe pa mua. Dhe e kanë dëgjuar. Kemi njoftuar edhe Ministrinë e Mbrojtjes. Por kemi njoftuar vetëm se do të hyjmë në luftë dhe do bëjmë luftë nga kufiri. Jo me detaje tjera për momentin e Kutadiune. Kemi njoftuar edhe shërbimet kyçe të partnerëve që janë Britania Madhe dhe Amerika. Kemi njoftuar edhe drejtorinë operative të NATO-s. Kemi njoftuar edhe shtetin shqiptar. Po sigurisht sepse juve kemi koordinuar me brigadën e Ibrahim Currit dhe divizionin tankes Dizdari. Më dil në pyetje të lutem. Pra, të gjitha këto tregojnë se na kemi ruajtur atë unitet. Absolut. Dhe kemi bashkuar të gjitha ato pushtë shpërndara në nivel. Po, ndëgjoj, nuk edhe kjo si nuk ishit pjesë masive. Jo, edhe hyrja në luftë e jon. Pastaj ka qenë një koordinim i plot kur kemi hyrë në front me komandantin e zonës Tugaxhinit dhe koordinimi i plot me shtabin. Po nëse ishit kaq të koordinuar siç po thua, pse u ndërpret telefoni Agim Ramadanit, telefoni satelitar? Çfarë peshë ka kjo? Që unë s'po di kur që është ndërpret. Si s'ka peshë, ajo ndërpritet komunikimi. Jo, unë po flasim në një kohë kur i vetëm komunikimi. Ne kemi komunikuar me gjitha njësitë në rajon përmes radiomarseve. Qa ka pengu ajo telefoni, dhe ne kemi komunikuar edhe me telefon, kemi pas opcione tjera, zgjidhje tjera. Po ka pas edhe Milaimi, telefonin e vetë satelitar, nuk është esenciale telefoni. Esenciale janë disa çështje më madhore, që dikush po mundohet ti trajtojnë nga prizmi sotëm, ashtu si ka ndodhur atëherë. Na po mundohem tash ta interpretojmë veten sikur kemi qenë as të organizuar, sa kemi marrë dhe vendime, a do bëjmë një mos dyfishim të institucioneve, apo ne kemi ardhur dakord ashtu siç na ka imponuar rrethona dhe situata. Hec vjen institucionale që ka pas komoditetin ta bëjnë një organizim formal juridik të bazuar në ligje dhe në urdhra dhe vendime. Shumë është e pranueshme kjo dhe është logjike të ndodhë ashtu, ka qenë gabim ndodh ndryshe. Ndërsa vija organizimit gueril ka pas një formë pak më të çrregullt në aspektin formal juridik. Mirë po, kur jemi rreshtuar, kur kemi vendosur në një formë, prapë kemi qenë në një formacion. Dhe viti 98 dëshmoi se forma guerile krahas efektit që kishte pozitiv në krijimin e panikut, frikës të armiku si jemi çdo kund. Prapë kishte ato anë negative se damet ishin mëdha në popullsinë civile dhe në territor. Prandaj e imponoi në formën e ndryshimin e doktrinës dhe organizimin e luftës në formë të frontale. Dhe pas shtatorit 98 ka një organizim, një rigrupim forcave, një përgatitje profesionale, që ka ndodhur edhe në Kolçë në regionin e Kupsit, edhe futje pastaj dhe dihet rezultati i luftës në vitin 99. Dihet rezultati i luftës. Megjithatë prap nuk më përgjigjesh në pyetjen e parë, si ndodhi koşarja. Nuk më përgjigje me detaje, desha të them, se ti u përgjigje në fjet trasha, po me detaje. Mua më interesojnë detajet, shumë i kam qejf detajet. Unë nuk qëllimisht nuk desha të lëshohem në përshkrimin e momenteve kritike të kësaj lufte. Po momenti më i bukur në gjitha të luftë është momenti i shkeljes piramidës së kufirit shqiptar. Pas vëzhgimit komandues, quhet kur komandantët dalin në pozicion të përshtatshëm dhe i shohin drejtimet e sulmit, i shohin edhe fizikisht jo në hartë.
U kthym dhe I dham opinionet tona në shtabin e avancuar të brigadës që ishte në Padesh I vendosur, një fshat afër Viskufijës shumë afër, dhe u përgatit urdhër për sulm. Ky urdhër na u komunikua në orët e vona të datës 8. Në orët shumë të vona. Arsyet janë gjithmonë strategjike. Pse komunikohet shumë vonë, etj. Edhe pse ne kemi kontribuar vetë në krijimin atyre. Edhe sepse zakonisht në ato orë armiku fle. Jo, flen edhe të brendshmit, jo të jashtëmit. Po mirë, të brendshmit mobilizohen më kollaj. Edhe ata që I njohim I dim. Po. Edhe pastaj sulmi ndodhi në orët e hershme të mëngjesit 9 prillit. Tash po jap një detaj më qenë se po keni dëshirë me pas një sekuencë kështu. E dua një ekskluzive nga ty. Atëherë do ta them. Agimi më thot, tu ta quaj Agimi se e ndjej shumë afër. Dua kur e tham me titull, komandanti kështu duket sikur e largoj sikur kur ka qenë I ftoftë për mua. Më thot dëgjoj 327, ishte kodi I komunikimit. Ti do të futesh në pozicionet që I ke identifikuar ti, ku kisha objektivin. Kemi rrethu dhe me mbajt në rrethim 40 minuta. Për 40 minuta, Musa Gjakova, ose Karagaci tash, e kishte atëherë, thot do t'i vendos minat dhe del në pozicionet mbrojtëse. Pastaj secili kishte pjesën e vet të detyrave, Tazan Berti ishte me topa, veterani ishte koordinatori I artillerisë, Katona ishte koordinatori I operacionit, Laki Luk kishte me sulmu rasën, po I përmend këto tituj, këto kode që të mos ashtu. Me kode. Ashtu edhe siç e njoh edhe. Do ta theksoj edhe Douglasin apo Demdarën që kishte me ka pozicionin mbi Mulliç, Oazën kishte me marr kulla, ku ta diuni juniori kishte me boj pozicionin. Karkaleci me mbajt kamerën. Të gjitha këtu. Vetëm komandant Karcelli nuk kishte detyrë. Ai bënte detyrat si tonte vet. E ky ishte Mili. Edhe unë u futem me atë udhërrëfyesin, unë u pozicionova aty ku kisha objektivin dhe prisja Musën, sa të Karagacin sa të mrinë detyrë. Koordinova sistemin e zjarrit, si do ta zhvilloja, se kisha objektivin statik, edhe mbas kohën. Në moment, ishte edhe një udhëzim. Pushka që kriste aty, pushka jeme tash, mos ta quaj konkretisht, po që do ta dhezja unë aksionin I parë, ishte sinjal për koordinatorin e operacionit Katonën, se Musa I ka vendos minat dhe ka dalë në pozicionet mbrojtëse dhe duhet filloj operacioni. Minuta 31 dhe një ushtar I armikut në mitraloz të rënd në pozicion kundër ajror për qitje. Edhe pse ishte I kam sëri sa I montohet edhe ashtu. Ne kishim vrejtate, bajnë jo. Kisha lanë në pas shpinë edhe një mitraloz për mas sigurie. Se Agimi më tha, ka mundësi të do plepa ku I kemi fut vëros në ushtarët armikut, mund dalin gjatë natës. Dukuri që ata e përsërisnin për ato 40 ditë sa I kemi përcjell. Edhe e përcjellim atë mitraloz, kishim shënjëstru 2-3 vetë dhe e përcjellim. Dhe në një moment, minuta 31, mu më duket sikur ai na sheh dhe bën lëvizje me kthy ka neve, edhe na kem qitë. Kem qitë para kohë. Kjo I ka dhënë sinjal Katonës që me e fillu operacionin. Karagaci endes kishte mbrit vendos minat. Dhe ajo ka qenë situatë për atë shumë e rëndë atje. Njëkohësisht ndodhi e rëndë edhe për mua, u dash me ndjes para kohë. Edhe me u fut në rrethim aty. Komplet. Të gjitha objektivat e planifikuar për fazën e parë të sulmit janë në kap atë ditë. Objektivi I ditës së dytë ishte mbajtja këtyre dhe kapja e objektivit kryesor që ishte kazerma e Kosharës. Pse kazerma? Ma thuaj ti? Sepse një ushtri quhet e dështuar nëse ti ja merr kazermën ushtarake. Kjo është e fundit që duhet ta lëshojnë ushtarët. Njerë du të humbin pozicionet e luftimit, pastaj është humbja e anijes ndër. Pra, ka ra diniteti ushtrisë Jugosllav, aty ka ra. Ku qëndron pesha e marrjes së kufirit? Kujtoj një moment. Në fakt, nga analiza ime, pesha shpirtërore e kuptoj, jashtëzakonisht shumë. Po peshën ushtarake nuk e kam kuptuar kur, kështu që të lutem shpjego më. Tashi, Kosova I shfut në qark, shmbyll. Dhe hapja këtij korridori ishte një lloj shpëtimi dhe përnjësit brenda. Ramush Haradini ishte rrethuar në Dushkaj.
Dhe edhe me pas humbjes së vllaut të madh. Edhe me municion të limituar. Pra, kjo ishte një shpresë se u hap një rrugë në cilën mund të çanim drejtime, mund të orientonim forcat, të koncentronim forcat e armikut përballë nesh dhe të hapnin edhe drejtime tjera. Pra, ishte aspekti strategjik taktik ishte aty, por ishte edhe aspekti taktik, juridik ndërkombëtar. Ku qëndron pesha në aspektin juridik ndërkombëtar? Një shtet quhet i zhbërë dhe pa sovranitet politik, kur ti merr kufirin. Dhe kujtoj një moment... Po, a nuk quaj kjo gjithashtu në aspektin juridik kombëtar edhe si ndërhyrje në shtetin shqiptar? Jo, ishim ne. Shqiptarët? Ne ishim kosovarë, shqiptarët Kosovës. Ne ishim luftarë të UÇK-s, lere vullnetarë që kishim brenda sa ato s'prej ashtu në kur, kem luftu në edhe në Spanjë. Po flasim në aspektin juridik kombëtar. Tu ka sulmuar ushtria shtetërore e Kosovës. Nuk ka sulmuar ushtria e Shqipërisë. Ta ilustroj këtë me një moment. Naim Aloku kishte qenë në komandën e operacionit që është objekti 3, që unë në Treshi. Dhe unë shkoj rastisht për një arsye X, ku di unë atë. Dhe ai pas ka qenë të fol me Janez Jançna, ka qenë ai mik, në telefon. Dhe i thot, sa po hyr një komandant nga vija frontit. Dhe ma jep në telefon. E përshëndesun, i thash fol në gjuhën që të kuptoj ma lehtë. Se slovenisht e pak ma komplikuar. Edhe biseduam, tha, ndëgjë tha, nëse arrini me i marrë tekstualisht, 2 kilometra, dhe i mbani 24 orë, ja uroj, tha, djeri fitor. Edhe ishë realitetin teren ashtu, nuk ishin 2 kilometra, po ishin 24, nuk ishte mbajtja 24 orë, por ne kishin mbajt, veç disa gati kishin bo 2 muj, edhe do t'i mbanim të rjetën, po s'ka pas shansë ma Serbia me këtë, kur. Edhe i thash, jo 2 kilometra, po 24. Edhe 24 orë për desat të shtlerot Kosova, tha, urime fitor. Këtu qëndrën pesha. Cilën datë ka qenë? Pesha e asaj kufit. Ka qenë muj maj, nuk mu jetam datën sak. Ditare kam, po kështu së në maj men. Pra, këtu qëndrën pesha e heqjes së kufirit në raport me statusin ndërkombëtar të një shteti, integritetin territorial dhe sovranitetin politik. Qartë. E kuptoj. Dhe prap nuk më ktheve përgjigje pak më parë, domethënë pse ishte pikërisht Koshara që ishte edhe vija ndarëse mes Farkut dhe UÇK-s. Ndoshta kjo pyetje juaj do duhej të formulohej ndryshe. Dhe për mua do të tingëllon të kështu. Po ta them përmes përgjigjes. Kosharja ishte jo vindarse, por ishte faktori që i bashkoj të gjitha kapacitetet luftarake dhe drejtuese që kishin mision në çlirimin e Kosovës. Kë bashkoj konkretisht? Të gjithë neve që na konsideronit në Tiranë e deri në Perëndim se kishim ndonjë konflikt esencial mes vete. Po fakti që juve nuk ishit të gjithë në vijën e frontit? Ne ishim në front të gjithë. Jo të gjithë. Ata, shife, tash edhe këtu të bëjmë një dallim. Jo të gjithë. Ta bëjmë një dallim. Janë njerëzit që janë të vijës së frontit, janë njerëzit që janë të mbështetjes. Të komandimit dhe mbështetjes. Jo, mos më keq kupto. Jo i gjithë Farku ishte në vijë të frontit. Nuk ishte as edhe UÇK-ja, tash nëse i donte në Fark dhe UÇK. Nuk po flas në vijë të frontit aty ku bënte bam. Po flas për ata që rrinin në Tiranë, dhe prisnin urdhra nga Ministria e Brendshme, dhe po flas e mbrojtjes, më fal. Dhe po flas për ata si ju që nuk pritën më urdhra nga Ministria e Mbrojtjes, por vazhduan punën e tyre në territorin e Kosovës, ndaç në logjistik, ndaç në mbështetje, ndaç në front. Të përgjigja? Ministri i Mbrojtjes dhe stafi ministror nuk është të thotë se duhet të jenë pjesë e vijës frontit. Nuk po flasim për 10 veta, Hisen. Tashti, në kontekst kësaj, do ta them edhe një diçka që me siguri nuk do ta kesh si çështje interesimi tëndën. Unë kam bërë një propozim me shkrim rreth ndarjes së veteranëve. Në fakt ajo ishte pyetja ime fundit, mos ma digj. Jo, nuk po ta di, po ta përgjigjen natë duke rregulluar çështjen me këtë që po i ndanti të frontit dhe jo të frontit. Prandaj është dashur, e kam shkruar me shkrim dhe i kam propozuar atyre instancave që janë marrë me këtë trajtim, që veteranët të kategorizohen në 3
Grupe 100 validet edhe dëshmorët, i lojmë anësh ata, kanë një tretman të veçantë. Veteran luftetar të quhen të gjithë qytetarët e Kosovës apo të huaj në uniformë dhe në armë në vijën e frontit. Okej. Të janë veteran luftetarë, pa pashtesë. Ata që e kanë shkrep pushkën. Veteran lufte, kategoria 2. Të gjithë qytetarët, pra vazhdon ajo, të Kosovës apo të huaj, në uniformë apo në armë, që s'do të thotë, të zonës së luftimit. Ata që e kanë vujt luftën për kufizimi i zonës së luftimit, shife Predha ka rënë në shesh të Trupojës. Dhe i ka plagosi, ka vrarë njerëzit. Predha ka rënë tek dhe u i kuqe që unim një rrugë mbi Trupojë që lidhesh me vijën e frontit. Predha ka ra edhe te mali me gropa në Tiranë për atë punë. Dhe ka plagos Tazom, një oficer i Shqipërisë, Selim Demushi. Imagjino, ai ka qenë duke ardhur me detyra të caktuara dhe ka plagos te Dhavi Kuq, që është një distancë 5-6 kilometra prej Biskupijës, apo më shumë. Kjo është zona luftimit. Dhe kategoria 3, por këta quhen veteran lufte, jo veteran luftetar. Ishin vetëm vis frontit. Dhe veteran lufte që hynë në njësi mbështetëse, mbështetjen qendrore, që kanë qenë në Tiranë, në ministri, në shtab, në kutadiu, në organizime tjera. Nonat që kanë qitë bukë për luftetarët? Ajo është brenda, ti po flet brenda Kosovës tash. Brenda Kosovës. Ajo është tjetër kategori. Aty hyjnë, shife, sepse ajo ka qenë mbështetje. Po, të lutem. Ka se na kemi kategori. Edhe më shumë luftetarë kanë qenë ato, besa se shumë tjerë që kategorinë veteranë, por janë edhe mbështetëse luftës. Mund të krijohet një kategori, një çmim, që ju japet formë deri, na nuk po them se duhet paguhet gjithçka në këtë vend. Sa është të meruese, si po mundohen me shpik kategoritë ndryshme të njerëzve që kanë përjetuar diçka nga lufta, dhe tash të burrat i paguajnë gjithë. Po çka ngeli atë detyrë kushtetuese, adetare, patriotike, nacionale të tjera? Çka morale? Çka ngeli detyrë kushtetuese këtu? Domethënë i që shqiptarët kanë bërë të gjitha përpara. A jemi na qytetarë të ardhur këtu dhe na ka detyruar dikush me luftu për Kosovë? Pas është e jona kjo? Dhe tash edhe unë nëse kam gatu buk, më falin nonat, se ato janë heroina që kanë gatu buk. Po flas për neve, ha? Për kategorinë që thonë kam luftu ose kam çu parë ose shapodione diçka tjetër, kam ndërtu istikame, të gjitha po dash kam ne pagu në ky shtet ne. Çka, a është i joni ky shtet? Apo jetojmë tesat? Se nëse duhet ne paguajmë gjitha, po burrat i marrin parë edhe po ikin për Kosovë se na kryjnë misionin këtu. Sikur Michael Spass që jeton në Gjermani. Edhe është komplet i plagosur. Është krejt trupin e ka plag. Gjermanët e kanë nxjerr komplet të paaftë për çfarë do lloj pune, ku në Kosovë s'ka status fare. Atëherë dhe na pja bëjmë si Majku, po ikim në një vend tjetër. Po mirë, më merreni dhe bëheni antar të ndonjë partie, siç e keni bërë Gjonin. Majku nuk është njëri që vjen në ato nivele, Majku është një hero i gjallë, nëse ka njëri të gjallë me titull heroj, është Michael Spath, që unë kam besim se institucionet tona do t'ja shpërblejnë në atë kuptimin me i titull nderi, e që unë kur e kom pyetje Mike, çka pret ti për Kosovës me bë për ty? Asgjë. Tha, jo, tha vetëm më dhon statusin e qytetarit të Kosovës. Sepse e ndi veten. Edhe ajo s'ka ndodhur, por unë kam besim se tashti janë stabilizuar situata, do të rregullohet edhe statusi invalidit, edhe pa ngurim do të i propozoj institucioneve të presidentit e deri ku dhez kjo temë, që atij t'i jepet një titull nderi sepse e meriton. Ai e meriton absolutisht, por shumë të tjerë janë shumë, meritojnë shumë. Po flas për një kategori sa të fryra janë këto listat e kategorizuara dhe sidomos të veteranëve të luftës, me emra që nuk kanë ekzistuar fare, që as që e kanë pa luftën për sa afërti. Tu jetu në Gjermani, në Zvicër, aty. Se janë të fryra është evident, nuk mund të thuhet jo. Se i lejuam të fryhen, i lejuam. Edhe kjo është evidente. Dhe dini rezultati çka është kjo që i lejuam? Po i merrni më shumë para buxhetit të shtetit. I njerëzve që autoritetin dhe respektin e parë fituan kur votën politik. Dhe s'kan kur një referencë ku duhet kthehen dhe ta ruajnë autoritetin e tyre. E di sa i madh është një mësues që ka luftu, që ka krijuar autoritet edhe të luftë, se kanë pasur është një hero, dhe sot është kthy punon mësues. Ai është njëri i madh. Kë konkretisht më akuzon për këtë punë? Vetëm. Kanë ke leju ti me të gjithë ata që janë në nivel ose më lart shumë. Ne jemi ata që lejojmë këtë, nuk në ka ardhur me një vendim dikush nga jashtë, hey, lejoni të bëhen 60.000. Ai kemi leju. Sa kanë qenë realisht? Unë nuk mund ta them. Nuk jam i thirrur, unë du ta them një detaj kështu.
kishim një ligjërat në qerdhën e Shqiponia në Tradok, në ish Akademinë e Mbrojtjes në TMK po flas. Dhe erdhi një oficer i lartë, që tash s'më kujtohet emri, i qendrës për hulumtime gjeostrategjike George Marshall në Washington. Dhe në ligjëratën e tij na prezantoi bilancin e forcave, raportin e forcave Serbi, Shqipëri, Kosovë. Dhe atë ligjëratë kem në slide. Të gjithë pjesëmarrësit e oficerët ligjëratës e asaj trupe nga komandanti atëherë. Dhe çfarë thuhet në ato Generali Qeku e poshtë kemi qenë brenda në sallë. Dhe thotë, raporti i forcave ka qenë 75.000 trupa Serbia, 40.000 Shqipëria, 90.000 UÇK-ja. 90.000. Ndër 10.000. Aha, poshtë. ndër 10.000. UÇK-ja. Domethënë 9.000, 8.000 diçka. Pra. Dhe tash jemi të 60.000 zyrtarë. Unë mendoj se aplikimet janë 60.000, por dhënia statusit nuk ka ndodhur për 60.000. Se ka dhe kategori pjesëtar, pjesëmarrës e tjerë. Kështu që nuk duhet ende me dhënë konkluzione përfundimtare se ende s'është mbyll procesi. Por se ka shkelje, ka. Se kem tregu se kem mungesë dinjiteti dhe ndershmëri në karakterin tonë, kem tregu se nuk mund të barazohet sot një njeri që unë e di konkretisht me emër dhe mbi emër që ka këput kamen në pas luftë diku në mina, dy punu në halët rast ose akt, me Ferhat Ademajn për shkakun që i ka dy kante kutura në luftë. A kupton, ose Shpetim Agoshollën, ose sa ka tillë në për Kosovë që unë për një dy luftarë që i kam pas këtu afër, mos flas se ka djem sa dushme. Që kanë qenë luftëtarë dhe nuk e kanë? Nëse atë qytetar nuk e brenë ndërgjegje. Po nuk e brenë. Statusin e invalidit. Po nuk e brenë, sepse i interesojnë parat. Me u barazu me atë, kjo është tërë. Kjo është çështje e krizës morale kombëtare. Nuk është çështje e individit më. Sepse ai person duhet i merr 3 nënshkrime dhe i ka marrë ata 3 nënshkrime. Se atij person duhet ja nënshkruajë një komandant kryesor, në të cilët sot populli ka heroj. Thurë himnë dhe lavdi për ta. Dhe ai e ka marrë dhe atë në nënshkrim. Se ati është dashtja miratojnë një komision që ka zgjedhur qeveria. Dhe e ka marrë dhe atë miratim. A shef si intrigon kjo deri te hierarkia më lartë e shtetit. Në momentin që e ka marrë në nënshkrimin e komandantit, komisioni nuk mundet të dali kundra komandantit. Po them edhe unë këtë po them. Pra, ka këtu një krizë morale të përgjithshme. Kur ti të vetëm në vlerë që mund të rangosh në pjedestalin më të lartë ke luftën në UÇK dhe UÇK. Dhe ti këtë kthehesh edhe e shëmton me këto gjeste të panevojshme. Hisen, pyetja ime e fundit. Si e sheh ti formimin e gjykatës speciale kundra krimeve të supozuara të UÇK-s ndaj popullatës serbe? Unë nuk do të lëshohem në atë nëse ka pas apo s'ka pas, nëse kanë bërë apo s'kanë bërë. Ti ke qenë luftëtar. Por unë do ta them një kështu. Ti e di. Gjykata speciale le të vazhdojë dhe ta bëj punën e saj dhe prokuroria speciale dhe krejt specialat kudo që janë në vend dhe jashtë vendit. Djemt që ditën me ndershmëri me e bë luftën do të dinë të mbrojnë vlerat e sakrificës vetë. Po as do t'jeni edhe ju ata që duhet i mbroni, t'ja mbroni shpinën atyre njerëzve. Edhe unë atë kategorinë e tjera. Se unë kam pas pushtë. Do me thënë edhe ti pret të jesh i sirrur? Nuk e di, uroj që të mos jetë ashtu, po edhe nëse është. Unë mundohem i përkufizu të gjithë dhe prej herë, se ne, s'po tham tash dje, po ne, që ditëm me ndershmëri, ashtu sa ditëm dhe mujtëm, me e ba luftën, ne do të dim edhe me imbrojt vlerat e sakrificës tonë, tash e ktheva në personale grupore. Çfarë është mesazhi yt i fundit në lidhje me luftën e Kosharës edhe me të gjitha sa i folëm? Lufta e Kosharës, ashtu siç ishte atëherë, edhe sot, duhet të përçoj mesazhe të parafrimit të unitetit dhe do të përçoj këto mesazhe të parafrimit të unitetit, cilin kemi shumë nevojë në ndërtimin e vlerave të kësaj lufte dhe pritjeve qytetare. Hisen, të falenderoj shumë që ishe. Të thash që në fillim je mysafir i rregullt edhe je i mirë sa ardhur sa herë të duash. Të flasim jo vetëm për çështjet e luftës, po edhe për çështjen e veteranëve, të cilën e cekëm përciptazi.
Dhe shpresoj që të bëhet ashtu siç thua ti, që ne të mos flasim më për këto gjërat, ja u lëm historianëve dhe në ndërkohë t'i futemi punës dhe të pastrojmë pak edhe moralin kërshi parave. Shpresoj se me ngritjen e sundimit të ligjit Kosovë, kur them fjalën sundim është fjalë shumë e ashpër, por me zbatimin e ligjshmërisë në Kosovë, të gjitha vendet do vinë vetë, vetëm kjo është gjithë. Hisen, faleminderit shumë që ishëm me ne. Të nderuar teleshikues, bashkë miropafshim në javën e ardhshme sërish në valët e Radio Televizionit të Kosovës, sin toksor dhe në satelitor. E nderuar diaspor, tung.